Ish-ministri i Arsimit Myqërem Tafaj është kallëzuar në prokurori për shpërdorim detyre nga ministri aktuale Lindita Nikolla. Kallëzimi sipas sekretarit të këtij institucioni është bërë pasi dyshohet se në kundërshtim me ligjin i dha godinën Universitetit Vitrina për të ushtruar aktivitetin, si dhe akreditoi atë në kundërshtim me vendimin e Këshillit të Akreditimeve. Depozituam dy kallëzime për ish-ministrin e Arsimit, zotin Myqërem Tafaj. Janë dy raste që janë konstatuar nga ana e Ministrisë së Arsimit, që kanë të bëjnë me një dhurim të një prone, dhe një marrje një leje nga një subjekt privat institucioni arsimit lart, në kundërshtim me ligjin, mbas refuzimin që ka bërë Këshilli i Akreditimit. Burime nga Ministria e Arsimit bën me dije për një report se kallëzimi është depozituar për veprimet e ish-ministrit me Universitetin Vitrina, ndërsa pritet që këto hetime tashmë të ndiqen nga Prokuroria e Përgjithshme.